Ditët e fundit, numri të prekurve nga COVID-19 në bashkinë Durrës është rritur ndjeshëm. Drejtues sektorës dhe punonjës janë infektuar nga koronavirusi. Megjithatë, puna në institucionin e qeverisjes vendore fillon pa ndërprerje. Jashtë mikrofonit, nëmpunësit e autoritetit vendor tregojnë se ambientet nuk i nënshtrohen rregullisht dezinfektimit, ndërsa shprehen që në këto kushte kanë frikë të vinë në punë. Donë se numri të infektuarve në bashkinë Durrës është i lartë, nuk është parë arsyeshme nga institucionet shëndetësore që të ketë një ndërprerje të punës në asnjë sektor.